Operatori i shpërndarja se energjis elektrike në qarku në e shkodrës vion aksionet për të ndëshkuar të gjithat o personat cilët kanë vjedur energjin elektrike, si pas dënave që ofron nga policia e shkodrës bët me dje, se është bërë arrestimin flagranci i shtetazve, Gëzim Beci, 25 vjeq, Brajan Delia, 22 vjeq, Edison Rushaj, 26 vjeq, të gjithë ta banuas në qarku në shkodrës, dërko arrestimi këture shtetazve u bë pasin bashkëpunim me specialiset e OSHE, është të shtruar konton banesën e tyre, dhe janë konstatuar lidhjet pa liqme të energjisë elektrike. Gjithashtu, filloj procedimi penal në gjëndet lirë për shtetasit që e malë zë 66 vjeç banuas në shkodër, nërko që ka njësor procedimi penal dhe është bërë shpada në kërkime shtetasit Aleksandr Qulaj, 25 vjeç banuas të bajs të malësi së madhe, sepse në bashkëpunim me specialisit e oshoje, është ushtruar kontrol në biznesin e ti, ku është konstatuar lidhje e paliqme energjis elektrike. Ndërkono, rrethin e pukës, është bërë arestime në flagrant i shtetazve, Ardian Qoba, 25 vjeq, Afrim Boka, 30 vjeq, Lavdrim Qoba, 23 vjeq, Artur Boka, 27 vjeq, Kristo Qoba, 23 vjeq, të gjithë këta banuës të qytetit të pukës. Procedimi penal në dhe i këtyre shtetazve filloj pasi gjatë një konflikti me disa nëzënës të shkohës mesme, Shaban Sinani, në qytetin e pukës, kanë thyrë gjamat dhe kanë shkatruar dhe e në kryesore të kësa i shkollet.